ndjej një farë knatësie kur e shpërndoj dijen edhe kur njerës i mësoj diçka shumë dina mirë. Si, unë prej vitit, mu i me quit muzikë, prej vitit 85-67, unë kom fillu mi mësu njerëzit në drum set. Të unë kanë kalu shumë studenta, shumë të në shumë dzonësa, të cilë kanë mësu, e kanë mësu muzikën prej me, du me thonë ajo, e është një vetit cilë në në knasë, në kur e mësoj dikën. Një kësisht edhe në skim, një kësisht edhe në kajtë surf, kështë që në kajtë surf, kur e kom pa që mui mi ndimu njerëzve edhe mandej rastësisht më ra mu po edhe instruktor. Është sporti lehtë, se atë janë ato kriteret, ndoshta erërat, si bazoni krejt për me pas një ditë ndoshta të mirë me kitesurf? Kitesurfi është normal, kitesurfi është një sport i cili më miret me burimin kryesor të energjisë që e merë, për shembull skime, ka të ski liftin apo e ka teleferikun, ndërsa kitesurfi ja ka erën, era është ajo e cila neve na bën me u marrë me atë sport, sepse pequjat gjiten, balonin, apo qatë parashut, e cila e ka një formë si të parashutës, ajo faktikisht tërheket, ajo mbushet me erë, era e fryjnë edhe ty tërhek. Dhe më thonë, krejt kushtet duhen me qenë me pas erë ma sport, kur s'ka erë, s'mu dhësh më marrë me ta, paka shumë duhet me qenë pjesa ku veprënë si sport, duhet me qenë pak ma jo me, për shemull, shkëmbi, jo me gurë, jo me pjesë ku mundër të njeri mu lëndu. Dhe me thonë, pjesët ideale për mu marë me atë sport jonë me pas zalë, edhe ujë, që mos me pas mundësi në që ndodhë ndë një problem mu lëndu në gurë, apo ma dje edhe në korale, nëse ka korale, për shemull, nëse je në përvende ku ka ndërruj ka korale, kur zohesht, ato mundër me të pre, me të lëndu, apo mundër me pasë shkëmbi për fundit, dhe me tonë deti duhet me qenë i pasër, plajë duhet me qenë njëjt i pasër, jo me pasë shkëmbi, kurse si me qenë afer, për shemëll, shezlonave, apo qadrave, adin, është sport paka shumë, është sport ekstrem, edhe i kërkon disa kushte, dhe me tonë kushtet ideale janë nëse nuk ka gurë, nëse nuk ka thash korale, nëse thjesht edhe erë, duhet me pasë erë, edhe kur është era shumë e fort, mundet me qenë edhe ajo pjesë e rrezikshmërisë. Mirë për krejt ato menaxhohen nëse thjesht merr një kurs të mirë edhe dikush ti mëson krejt këto detaje që mos me pasë problem. Dhe kështu edhe në pamje duket shumë bukur, sidomos në atë periudhë ndoshta perëndimit, diellit, kur janë kështu krejt kitesurfers në të njëjtin vend, ta jep kështu një pamje të bukur. Po këto e pamje, këto e pamje para 10 viteve, kjo, unë jam këtu para 10 viteve. Kom qenë para se më bëu instruktor. Edhe është vërtet, është këto pamje për mua edhe në fotografi duken jo shumë interesante, mirë, po kur je aty është magjike. Është si më qenë diçka, si më qenë avatar, si më qenë një ëndër, ashtu si diçka prapë po thëmë, është magjike, unë qashtu e përjetoj, është ndjenë, veçmi pa knaqesh, paramendoj edhe me qenë pjesë e këti sportit, është me të vërtet magjike. Jetën kohë, muzika pjesë e jetës suaj kështu gjithë kohës, sa po e një tash aktiv me mbrëmje muzikore? Po, unë jëmë aktiv, dhe më thonë, unë muzikën e këmë profesionë edhe fakt që deri sa e kom profesionën e edhe më vana në kuptimin material, si burim material i jetë, të më thonë, vjetoj pri muzikës. Mua heret edhe jo marrë me biznese, për momentin nuk jam, po prapë këthena në ato. Pikrisht, muzika është sot ajo për cilës edhe jam të jetu. Në përmërame në për Prishtinë, boj muzikë në për shumë lokale, koncerte, punoj në televizion, dhe më thonë, jam mja angazhum njëjtë 50 herë në tëri 5-6 herë në javë. Dhe qëka është paka shumë që une vlerësoj pëthëm të vetja, është që une pamërështisht, a jam mja angazhum, asë jam mja angazhum, une ushtrej për gjithë ditë. Arsyja pëse ushtrej është sepse muzika mja e për një farë pëquj stabiliteti, knatësie, shpirtnore.